Të hënën u shënua 24 vjetori çlirimit të Kosovës, ndërkaq që organizuar pritje shtetërore për korrin diplomatik të akredituar në Kosovë dhe mysafirë të tjerë. Ajo çfarë u pa se ndonë se ishte të ftuar ambasadori SBA-s Jeffrey Hovenier, edhe ambasador të vendeve të Kuintit, nuk kanë marrë pjesë në pritjen shtetërore. Në këtë ceremoni janë parë vetëm ambasadorët e Zvicrës dhe Austrisë, si dhe komandanti i KFOR-it, nuk kanë marrë pjesë as opozita parlamentare, PDK-ja, LDK-ja dhe AAK-ja. Ndërkaq, lidhur me atë, nëse kishte bojkotim të organizimit për ambasadorët e vendeve të Kuintit, ka reaguar Bekim Kupina, këshilltar për media e presidentes Vrosa Osmani. Ai ka thënë se të gjitha shtetet e Kuintit kanë pasur përfaqësues në organizimin e përbashkët nga presidenca, kuventi dhe qeveria Kosovës.